njeriu në natyrën e tij, domethënë është i predispozuar që tek ai tek Zoti që është lart, tek ai të mbështetet, pavarësisht se tradita, zakoni, kur është momente të qeta dhe kur nuk e ka situatën ngushtë, mund të shkojë në fatkesia më e madhe, domethënë përpara se të futemi ndoshta në ajetet e tjera, është se ne gjejmë brenda muslimanëve kush bën të kundërtën e kësaj. E gjen momente situatë qetësie, rehatie i lutet Zotit, o Zot, o Zot, o Zot, dhe kur vjen puna që ka një sëmundje, ka një hall, ka i breng, ka një problem, shkon dhe i lutet dikujt tjetër përveç Allahut. Tregonte njëri prej hoxhallarëve, prej dietarëve, më dhe thoshte isha në një traget i cili udhtonte nga Egjypti për në Arabinë Saudite. Thotë dhe pati val dhe kishte probleme gjatë rrugës, domethënë, saqë në një moment ishte situata shumë keq. Dëgjoi thotë që njerëzit klithnin, o bedevi, o bedevi, o bedevi. Bedevi është një tyrbe në Egjypt që adhurohet nga njerëzit, domethënë. Pra, e kundërta e asaj që thotë Zoti për dëgjuarët në Kur'an, dhe kur i rrethojnë dallgët, i luten Zotit me sinqeritet, i luten Allahut me sinqeritet. Pra, kemi të bëjmë me një lloj moskuptimi, unë them, domethënë për veten time të tauhidit ose të fjalës la ilaha illallah, sepse ai që e kupton mirë fjalën la ilaha illallah kupton se nuk mund të lutet kujt tjetër veç Allahut xhel xhelalu. Për këtë arsye është e nevojshme shumë që hoxhallarët, njerëzit e dijes, ti orientojnë njerëzit tek këto gjëra të thjeshta, se nganjëherë na merr rutina e jetës dhe trajtojmë gjëra shumë, domethënë shumë të thella, ndërkohë që njerëzit, duke u rifutur vazhdimisht në fe dhe në besim, kanë nevojë të marrin njohuri dhe informacione për gjëra të cilat ndoshta për ne që kemi kohë në fe dhe në besim, na duken gjëra të kaluara tashmë, por dikush që futet në fe i ka për herë të parë. Kështu që rimësimi ose ripërsëritja ose rizhvillimi vazhdimisht i temave që kanë bënë me konceptet thjeshta duan që vazhdimisht jenë gjalla në mesin e besimtarve. Kështu që ajeti është i qartë, Zoti u thot i dhujtarve, cilët e mohonin Zotin, cilët i luteshin Zotave përveç Allahut, thot, thua jo, a Muhammed, kur janë keqë, kur janë vështirësi, kujt i luten? Kujt i luten? A humben Zotat e tjerë në ato momente? Pse duhet i drejtohesh Zotit kur ti je keqë? Vazhdo me atë që ke qenë gjatë gjithë kohës. Pra njëri që ka logjik vetëm me ka që kupton që dhe edhe ai rasti aty plakut që profeti alayhis salam i tha sa zota ke, tha kam 7, një thash mbi qiell për Allahu dhe 6 nuk. I tha profeti alayhis salam, kur je keq, i tha kujt i lutesh, tha atij që është në qiell, atëherë pse merresh me këta që janë tokë? Atëherë ai pranoi Islamin dhe u bë musliman. Pra ideja është domethënë Zotit nuk i mungon gjë. Ai është absolut, ai është i plotfuqishëm. Çdo gjë është e tij, çdo gjë që ekziston është prej tij. Furnizimi është në dorën e tij, pushteti është në dorën e tij, mbarësia është në dorën e tij. Situatat e vështira në jetë janë me parashikimin e tij. Atëherë, çfarë sensi ka që dikush ti drejtohet dikush tjetër veç Allahut? Ndërkohë që ai nuk ka planuar që mes ti dhe robët të ketë ndërmjetësa,